Яне, партнер у тебя в городе. Артур приказывает. Сейчас и посыл. Вот они складывают пара. Вида приказывает. Штвал Юар. Prekaze. Казин от театра, что так? Shalem Tobi për kanë ndryre perfekte të prekazit. Феноменалі то Арфур приказит. Приказами кок. Приказами дурюн. Феноменальні мбройтіша. Një prekazi. Prekazi pa kalushëm në mbrojtje. Dëryre abur prekazi. Një për një me prekazin shumë i sakt në ndërryrje. Fenomenal për Pevçelin, qëfar ndërryrje nga arë për prekazin. Vendim tarë, një me një me korner.
Mir Mustafa brenda zonës, kanë ndërhyrje e prekazit, korneri. Prekazi, dhe rrire shumë sajtë para. Prapa tani mjatë mirë për Akinolan. Edhe njerë tjetër është Prekazi. Mjafti mirë, devion prekazi në kokë. Karabeku që pasonë të majtë prekazi, vjen arkimi është i lartë. Mjaftë mirë prekazi.
Kasim Cook. Дорогие сакте приказы. Зашта, гетьмон аты по тарго готовы. Малиши сядут приказы, это не те, что Исаак на дурыре. Edhe ky pasim jashtë interesant për shtrellën, prekazi është gjithmonë aty. Një tjetër është arbër prekazi që ndërhyn saktë.